Valton, a mund të vish deri këtu? Nuk pës dhe shka. Fol, Denis, qa pa të re? Qa pa të re? Valton, ti e shoku më i mirë Emir. Këtë Emir më ka thënë disa herë. Këtë që të të them, nuk do t'i pëlqej shumë Emirit. Fol, Den, fol, qa pa të re? Vjullëtën e kam rëmbi. Sot ishën në shtëpin të në disa tipë, të cilët e të rëmbohën të bëhën për rëmbimin e vjullëtës. Në me e kitë që është edhe bëhën që i përzi në rëmbohën. Që në përpojnë mëre, jo e shalla. Po, doktor? Por në rëmbi e të rriti shka? Po, po, po. Dhe që të marë. Por në ollu, mas. Fëll, pas me, shka muna me të ndihmu? A është është trimi këtë një gru me emre Zoj Hajdari? Po, po, kushime ju që përkër ka një? Unë jem bure Zoj Saziri. Bure Zoj, po... Bure Zoj, është ishtë duko në ljoft? Po që besa Zojtë ishtë duko në isha, po ju mërë shanë veti. A njëhni një Zojnë familjarisht? Po, po, e njoft, po... Ti basë nuk e njoftë e djallin të anë? Heh, kom e njoftë, kur jem da për ti. Alo si ka pas 5 vjetë? A ne basë, pritëm vesh një minutë. E nërë? Përdojë? Nërë e bani nëse të deri të unë në zyre. Kom punë di shka? E kom një dëndë mirë për Albanë. Në shohë. Këmë? Pacja zër, djali t'u ka bo burë. Alban, edhe pse ki më rëzi për nonën, e ki një lajmë mirë. Baba t'u ka kësi. Baba? Baba zër, ashtë të mundur. Bab? E ju t'imi baba s'ku ke bo burë. Alban, ku është Vjollca? Vjollca shke me pitë për ty, krysë koq. Hajë se veqika e babës, po shkujmë të këzojmë edhe nona. Bab, nona... Pasi azër, duhet në konë krenar për djallin që e ki. E Zoja, ma herët i patë dy sulmin. Sulmin e pare kaloj. Po fatkesisht sulmi dytë jam mori jetën. Zotë në është qëtash, që të po pjekëshin në dyja. Zotë në është qëtash. Jale jem, që burat nuk e kanë më mërzit. Se Zotë në ka falë, Zotë në me. Me mi së rëzit që baba ka kaluë, ma të ishë harru. Po hajde qohëm se kjena shumë punë dhe kry. Hajde, Jale. Doktor, ditë e një që. Doktor, ditë e një mirë. Ditë e një mirë. Këtë vanë lejtë qëmë, kërë qëmë. Që ka pa Denisi, Valta? Shkoj në shpejt, të ivoj. Shkoj në teore në shpejt. Ule, Denis, je ma e rio që nuk pritën, qëtë na diqka me pi? Jo, Valta, nuk pritën, me njerë. Emir, vjollëtën e kanë rëmbyrë. Kush, që ka po flërë? Qëtë sa, më ta shtregojnë. Denisi kanë dëgju që në këtë punë ka gjeshtë bonda e lumit. Kërë mërë vështin, Denis? Gjeshtë për ka marrë vëshaj. Kërësore është mostrinë duar kërëqë. Mërë në si e dim se kush shpet kina minzonë në tapisa. A në që hecu qa o presu, sa? Gëtë, Emir. Emir, duhet të organizohemi pas taj të kërë. Alo, Harun, ku je?
Që është unë shpe? A ka diçka të re? Ka dhe shumë, bire. Duhet t'i qërojmë hesapet me bondën e lumit. E, po më t'i kam prit me pos punë me ata pisa. Po qëka t'kan dzirë problema t'arë? Jemi ka safyt njëherë në një restorant me ta, por tani ata e kanë kidnapu femrën e Emirit. E ne nuk e dim se ku fshihen. E di unë mirë shtrufollukën e tyre. Për ta kryer këtë punë me sukses me duhet të marrë edhe dikon me vete. Për ata edhe të thyrëm, se ti e maj provumë në këto sene, veç një gjodje, se ne jemi vishkull, nuk kemi asgjë. Për orën dhe organizemu së bëni marak. Jo më prit një mua aty, se jela, veç për nga ditëm. Tëngë arën. Tëngë e, shijem. Qëka të thavë alë të? Ta shvjen, na tha të presim. A ka në njëri të gjallë këtë a ju? Ose që si atë në? Në i sjo nga i kukër është mua dhe kukër është sime. Po shëtë njërë. Shpim, kur do të shkoj në në një janë? Vera shkoj? Kur do të shkoj? A, beza. Dhe ju ferë da të stanë në si orë është. Vetë ka përën. A i shpijet se ju në ndani. Për dhe Stambullë, kime Shumë i shpejt, veç kusht takoj në ati. Ta e njerë si në vejtën. Ta është të rekoj se kush jam dhe qka mund da ndimon. Hona është një shoqe imja, e cila ka të tyru më të rrezikshme për njerë. Kjo duhet që të shkrejt i mashtoj rrojt në hyrit e objektit, dhe i sona nga ona e pasme të vazhdojmë akcionën. Dhe se ona arrit i mashtoj rrojt, për njëve shumë le. Hona, është shumë rrezikshme kjo për ty? E di, e me vedishme për rrezikon. Fatose është një djore cilë urrit në jetimore. I ka rënë në dorë bondës e lumit. Ata kanë detyruar të bëjë punë pesta. Tash Latina i ka orë koha për hakmarja. Tash kjo na tregon për objektin Latinën dhe vendohen ata. Fol fatas. Kështu, objekti është ofër një mali. Para objektit janë gjithë punë dhe roje. Në katën për dhes, unë do t'jam e një roje, të cilën unë do t'jek qafe. Kur të vini ofër objektit, do t'me pas shumë kujtes. Mra pa objektit, është një drejtare të cëndë do të dalë unë, me vajza dhe të vërdin rrugës.